Republikës së Maqedonisë së Veriut. E për këtë temë kemi të ftuar zotëri Arbër Ademi, nën kryetari BDI-së. Përshëndetje zotëri Arbër. Mirë se erdhën Kosova Today. Përshëndetje për ju edhe për shikuesit e emisionit tuaj. Gjithashtu pjesë e panelit tonë për ditën e sotme është edhe zotëri Xhelal Neziri, gazetar dhe analist politik. Përshëndetje zotëri Neziri. Mirë se erdhën Kosova Today. Mirë se gjetë. Si dhe mikon e emisionit ton, imamin Tim Shkupi. Përshëndetje, zotri Shkupi, mirë se në bashkangjitet në ditën e sotme. Përshëndetje, zotri Arbër. Përshëndetje dhe mirë se ju gjenjë. Atëre, do e nisim të diskutim me Arbër Ademi, pra që është edhe në kryetar i BDI-s, sepse dua që të marrë një hyrje në këtë diskutim për iden për ndarjen në rajone dhe dua të pysë nëse kjo ide është fisnike apo mund të jetë rrezikshme. Në ratë të parë, besoj se është nevojshme që për ju edhe për mbarë opinionin të sqarojmë disa elemente të nismave tona si parti politike dhe si fituese absolute në zgjedhjet e 8 majit. Pra, para dy javësh, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe kryetari Ali Ahmeti patë një mbledhje të përgjithshme të strukturave të gjitha niveleve dhe aty paralajmëroi kryetari Ahmeti se do të ndërmerë një sër aktivitetesh për mbrojtje të asaj që është përcaktuar në marrëveshjen e Ohrit, për mbrojtje të votës së shqiptarëve dhe për mbrojtje të legitimitetit të shqiptarëve. Dhe për këtë arsye ka angazhuar një ekip ekspertësh ndërkombëtar, juridik, e veçanërisht vlen theksohet angazhimi i doktor Paul Williams, që njëherit është hartues, autor i marrëveshjes Ohrit, pra marrëveshjes paqësore të Ohrit, vitit 2001, me çka me atë marrëveshje i dhanë fund luftës së vitit 2001 në mes ushtrisë qlirimtare kombëtare dhe forcave sigurisë së shtetit. Pra bëhet fjalë për disa propozim ide, po që në thelb kanë për të pamundësuar mos respektimin e vullnetit të shqiptarëve. Por a ka metoda të tjera, mbase sepse është folur shumë edhe për këtë, por të njerëz edhe njohës të këtyre çështjeve, kanë thënë se kjo ide mund të jetë e vjetërsuar ky model, në fakt sipas Belgjikës dhe Irlandës Veriore, dhe sipas jush, a ka modele të tjera apo ka mundësi të tjera që të rrihet ruhet ose vota shqiptare dhe të bëhet kjo ndarje? Me ju thënë të drejtën, ende nuk e kemi marrë draftin final të zotit Williams dhe ekipit të ti, po unë besoj se për arsye se bëhet fjalë për një njohës shumë të mirë të rrethanave dhe specifikave të Republikës Maqedonisë së Veriut, do të propozoj diçka që me të vërtet nuk do të mund të iket vullnetit të shqiptarve. Paramendojeni, për opinionin në Kosovë, më lejoni vetëm të sqaroj, ne dalim në zgjedhje, dhe realiteti është se jemi të ndarë, qytetarë në Republikën e Maqedonisë së Veriut janë të ndarë në vlloqe etnike. Maqedonasit kryesisht votojnë për partitë politike maqedonase, shqiptarët votojnë kryesisht për partitë politike shqiptare. Dhe ndodh tash, pas vitit 2006, tash po ndodh që një koalicion disa partive shqiptare që kanë humbur zgjedhjet e që para zgjedhjeve kanë deklaruar se në qëse humbin zgjedhjet, jo që nuk do të futen në qeveri, po do të japin dërheqen nga politika, futen në qeveri. Pra, shqiptarët shikohen në sy dhe u thuhet shqiptarëve, ju mund të votoni këtë dëni, ndërsa ne marrën në qeveri këtë dua. E qartë. Pra nga Maqedonisë. E qartë. Dhe në shqetësimi ju në është, në këtë drejtën që të respektohet vullneti politik i shqiptarëve, deklaruar në... Por, zotri Arbër, nëse ju deklaroni se nuk përmbushën të gjitha kërkesat, pra nuk jetojnë shqiptarë të barabartë si tjerë, a dhe të thëtë kjo se i gjithë spektri politik shqiptarë atje ka dështuar, dhe kjo forme re menaxhimit të Maqedonisë vjen si pasojë dështimit tyre, vinë me këtë ide? Jo, unë nuk mendoj se bëhet fjalë për dështimi të gjithë spektrit politik, shikoni bëhet fjalë për një momentum të ri, për një çalim që është paraqitur tash për zgjedhjeve parlamentare, se për 22 vite me përjashtim të vitit 2006, shqiptarët i ka përfaqësu Bashkimi Demokratik për Integrim si fituese në blokun politik shqiptar. E qartë. Mirë po.
Kjo tendencë tani, për të mos marrë fituesin në bashkëqeverisje, po për të marrë një parti apo koalicion, hunëse, vetëm e vetëm se janë përgdhelur të Maqedonasve, detyrimisht prek vetë organizimin politikë shqiptarëve. Pra, kjo momentum i ri është krijuar nga shqiptarët, ashtu pibje, nga mos koordinimi i tyre. Po tjetër, po gjithmonë ka patur shqiptarë të cilët kanë vepruar kështu, të fatkeqësisht gjatë historisë. Juve ju kujtohet, kjo është një njëjtë shembull si me Sinan Hasanin në Jugosllavi, si me Raman Murinën në Kosovë, ai ka qenë shqiptar në bazë etnisë. Mirë po nuk ka përfaqësuar vullnetin e shqiptarëve. Dhe Miloševiqi ka thonë, ja ku e keni një shqiptar, edhe shqiptarët drejtojnë shtetin apo atëherë krahinën autonome të Kosovës. Arpër më lejo të kaloj pak tek... Pak a shumë jemi në të njëjtën situatë tani. Edhe më lejo të kaloj pak tek Gjelani Ziri, që është gazetar dhe analist politik, por për të komentuar edhe mbi këto që thatë ju, por edhe mbi një pyetje që duat ja shtroj. Zotri Ziri, me këtë ndarje, atë do të izoloheshin edhe më shumë shqiptarët? Mendoni me këto ide të BDI-së? Tash nuk e di, zyrtarisht BDI-a unë sa jam i njoftuar nuk ka dalë me ndonjë ide ose dokument. Kënë ka në pritje të draftit, në thatë pak të narbri. Po, që ne mund të edhe të debatojmë. Ne mund të debatojmë, tani mund të analizojmë vetëm ato që u pareqiten në media apo nga eksponent kësaj partije në rrjetet sociale apo u raportua për verzionet ndryshme ose modelet ndryshme të rregullimit shtetëror të Maqedonisë së Veriut. I pari ishte modeli Belgjikës, që u përmend, ndërkohë i dyti ishte modeli Irlandës Veriore. Tani, kur jemi të modeli Belgjikës, ajo është model federate, pra është një rregullim shtetëror federativ, ku i cili përbëhet si pas asaj që unë e di nga tre njësi federative, është janë Valonët, janë në Flandersët dhe janë dhe është Bruxelles si njësi e veçantë federative. Dhe tani, nëse ky model promovohet dhe merret si zgjidhje për çështjen e mbrojtjes nga majorizimi ose gjatë për çështjet të parandalimit të anashkalimit të vullnetit shqiptar në zgjidhje, atë në fakt kemi të bëjmë me refuzimin e marrëveshjesorit ose zhbërjen e marrëveshjesorit për shkak se ndër parimet bazë të kësaj marrëveshje janë zgjidhja e problemeve duke mos cënuar karakterin unitar dhe suverenitetin e Republikës Maqedonisë së Veriut, pra për herë duhet të jenë zgjidhje jo territoriale, ndërkohë që parimi i dytë kryesor i kësaj marrëveshje është zgjidhja e problemeve politike pa përdorim të dhunës. Pra, nëse kjo zgjidhje pranohet si zgjidhje problemit të legitimitetit, apo të formimit qeverisë fituesi me fituesi, atëherë në fakt do të kemi një tërheqje të BDI-së nga marrëveshja e Ohrit. E kjo marrëveshje, siç e dim, është kapital kryesor politik edhe i BDI-së edhe i zotit Ahmeti, për shkak se kjo marrëveshje... Por çfarë do të thoshte një tërheqje e tillë? Tash ne flasim për situata hipotetike, dhe tash ne tërheqje që e tillë do të thoshte kthim në pikën zero, pra kthim në 2001-shin, pra kthim në konflikt. Dhe sa është në këtë moment të mundshme një kthesë të tillë ta marr shteti Maqedonisë së Veriut? Unë sinqerisht nuk besoj. Ja është edhe arbri këtu që mund të jap edhe informacione kështu më kredibile, për shkak se është aty mbrenda, por nuk besoj që BDI do të tërhiqet nga kapitali i saj politik, pa marrëveshja e Ohrit, megjithatë është një dokument i cili është i garantuar edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga Bashkimi Evropian, nga OSBE-ja, nga NATO-ja. Është i garantuar po ashtu edhe me dekret posaçëm nga presidenti amerikan Biden. Po. Kushdo që cëron këtë marrëveshje përfshirë në listën e sancioneve apo në, siç ne e quajmë, listën e zezë. Andaj edhe mendoj se ky verzion, ky model, nuk do të jetë ai që do të propozoj eksperti amerikan Paul Williams, por me siguri do të jetë një model i Irlandës Veriore, e cila ka një decentralizim të theksuar, është përbërë nga disa rajone më të mëdha, të cilat kanë shumë kompetenca, mirë po sërish
karakteri i shtetit të Irlandës është karakter unitar, pra nuk ka, nuk është federat. E qartë. Fuqia politike, për shtetit është i koncentruar në, në qendër, ndërko që pjeset e, e zbatimit të ligjeve janë të decentralizuar në këto rajone. E qartë, Anëziri. Sepse duat kërë pak edhe të kë... Ta, po, ta pa tjetër. Rajonalizimi, pra bashkimi i disa komunave, është po ashtu në përputhje me marrëveshjen e orit. Pra në Maqedoni është e drejtë ligjore, por edhe kushtetuese që disa komuna të të bashkohen, të krijojnë një administratë më të fuqishme, të kenë një zë më të fuqishëm në artikulimin e interesave të qytetarëve. Por kjo nuk do të thotë se kjo zgjidh problemin e legitimitetit të shqiptarëve. Nuk do të thotë se kjo do të imponojë në të ardhmen formimin e koalicioneve fitues me fitues. Model më i mirë që të zgjidhet sipas meje kjo çështje, ky problem i cili shfaqet në 2006, nuk shfaq tani, është modeli i Kosovës, për shkak se në Kosovë ju keni ministra të etnisë serbe, të cilat mund të zgjidhen në qeveri, mund të zgjidhen si ministra vetëm nëse kanë shumicën e deputetëve të asaj etnie, pra të asaj serbe, pra nuk mund të zgjidhen ministra pa mos pasur shumicën e deputetëve sërb në parlament. Pra, unë mendoj se formimi ose votimi i qeverisë me badenter do të ishte një zgjidhje shumë më praktike dhe shumë më e mirë për të eliminuar problemin se kush me kë duhet të formoj qeverin. Oke, okay, zotë Neziri. Më lejo të kaloj tek Tim Shkupi, duan të marrë edhe një disponim të mbase atyre njerëzve që ka pasur kontakt me ta. Tim, marveshja, a soli në fakt marveshja orit gjitha ato që i kërkuan shqiptarët dhe a ka garanci se edhe ky draft, ky propozimi i federalizimit do të nxjerrë më të mirën për shqiptarët? Së pari, ju përshëndes njëherë, përshëndes edhe Orbër Ademin edhe Gjelan Nezirin, sa për informim edhe njëri edhe tjetëri e din saksesh se baba i federalizimit shtetit Maqedonisë është imami i shqiptarëve Tim Shkupi. Por nuk e pranoj një kohë gjatë, koti... Më shumë modestite, më shumë modestit. Por mirë të më fola për bot federalizimit. Po, po Tim, na interesan sikur i vetë quajtur i baba i kësaj pune. Pse ju ron me në kjo ide dhe pse për krani këtë ide jo? Mirë, unë e ndëgjova ju e me vëmendje. Ju nuk dërfit as të Orbër Ademi, as të Gjelal Nezirin, por të shfaq mendimet edhe njëri edhe tjetëri. Unë ju dëgjova me shumë vëmendje. Tani ju si moderator, keni durim, tregoni atë miqësin profesionalet punës, ju e të shprehen. Unë nuk thash babi dikujt, thash babi federalizimit. Federalizimi është fjallë. Po edhe na e thamë ashtu. Më lejo vetëm pak. Kosova today, edhe njëra fjallë, edhe tjetra nuk janë të Shqipës, të Ilirishtës, të Arbrisë, janë fjallë të huja. Ma mirë me thonë Dardania sot, dhe nëse e shëndrojmë, këtë seje në zë bot Dardania sot. Edhe tani dolmi të marveshja Ohrit. Marveshja Ohrit ka qenë rezultat për të ndolë një konflikt në Maqedoni, që nuk i ka zëllë të gjitha problemet e shqiptarve, por edhe të tjerëve në Maqedoni. Kemi konfliktin e 2015-ës në Kumanov që i pronëm djemë të më të mirë të uqe, kësë aty për t'i manipulu dhe në fund për t'i trahtua. Kure përmendi unë e federalizimin, nuk kemi nevoj me shku të Paul Williams, ne kemi bo aktivitete dhe aktivitete të në janë në sy që thandej. E din edhe establishmenti politik i partive Slava Macedone, po dhe i partive Shqiptare. Unë këmë posë kontakte edhe me kretorët e partive, opozitorin këtë rast do të me bashkëpunu, edhe me Gjelolin, edhe me Orbër Ademin, pavarësisht ku kanë gabu ata, për me gjetë një zgjidhje pak më të mirë, kur flasim për legitimitet. Sot Macedonia ka karakterin e shtetit unitar. Sistemi unitar në vetë vete nuk është i keq nëse ka përgjegjësi politike dhe ka vedi lartë demokratike dhe sistemi i drejtësies është për të gjithë i njëjtë. Mirë po në rastin e Macedonisë, ne nuk e kemi për një gjatë tilë. Ka dhonë vetëm rezultate negative.
dhe bashkëpjesmarrës në këtë unitarizëm për këto 22 vjet ka qenë partia e zotit Ali Ahmetit. Unë kum pas një kërkesë në vitin 2020 si kryetori diasporës shqiptore një takim me Ali Ahmetin, po dështoj për shkohë që unë nuk i di, mund të akuzoj arta në grupin, por nuk kam fakte dhe prova, nuk e di është e arkivume në arkivën tonë. Pra, tani me fol për Paul Williams, duke e pos tim shkupin, imamin e shqiptarve në Macedoninë. O shtorë nuk ta federalizon Macedoninë në Williamsi. Asë Trumpi, asë Kovinë. A ta pysim Arbrim se zgjodhën Williamsin? A ta pysim tim? Me leje? Ta pysim Arbrim se pse zgjodhën pikrisht të... Vetëm ta përfundoj ndoshta me rakë, po. Vetëm ta përfundoj. Ne kemi angazhu Liridon Likën, doktor Liridon Likën. Ne kemi qenë 2015 në Belgjikë për diskutu për modelin Belg. Unë jam taku edhe më fërën për reanalizimin e Macedonisë. Mirë po, sot... Orbit nuk do të me hesh, do të me pranua dhe Gjelali. Gjelali është nga Titova, Gostivarin bi 50% është turqizu. Është turqizu Gostivarin, ne këtë bojmë biset faktori shqiptorin. Kështë turqizoj Gostivarin? Më lejo me të më pak, pastaj letë flasin, pastaj letë flasin ata. Gostivari është turqizu, kapitali turk, ne kemi arsimin fetar, kur une kritikoj për shemë bëdiin, ne përveç i kemi arsim paralel fetar, arsimin fetar të fejës Bagdodit e kam fut edhe në përshkollat laike. Unë tani ndrendin rrëdhë shtetova për të turqizu. I shola qohën shqiptarë të zonë prej gjumit. Ne nuk e dim se ku përfundon, që shka thonë Ali Ahmeti kërë e kam pyt, nuk e dim ku përfundojnë shqiptarët, ku fillojnë të tjerët. Do me thonë, Macedonia është shoqëri heterogenë. Ko odër të kësoj, ne do të me gjithë një zgjidhje më të mirë se Macedonia është pika neuralgjike në Balkan që mund të shpërthej lufta e tretë botërore. Mirë, besoj ka një koment Arbri për gjitha këto që i thetë, pak të në dhe për autorin e këti drafti dhe për të tjerat. Arbër? Po, më lejonit të kësoj se atë që ka e nënvizoj edhe Zotin e Ziri, pra Bashkimi Demokratik për Integrim edhe me këtë aktivitet fundit nuk hek dorë nga marveshje e Ohrit. Është shumë e vërtet, marveshje e Ohrit është një kapitali madhë, është zgjidhje kompromisi gjithashtu, po është një marveshje e garantuar edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga NATO-ja, edhe nga Bashkimi Evropian, dhe ne dëshirojmë që atë që ka është përcaktuar në marveshjen e Ohrit, se marveshje e Ohrit në mënyrë implicite, dhe vetë fryma e marveshjes e Ohrit e përcakton se kush duhet të jetë në qeverisje. Fituësit e kë shqiptarët, po dikush dëshiron të bishtroj dhe ka bishtruar tashë frymën e marveshjes e Ohrit, mekanizmat mbrojtës të cilët i ofron marveshje e Ohrit, por të mbrojtë në radhë të parë nga majorizimi. Por kush janë ata dhe pse u lejua të bëjë kjo? Pa, faktori politik Macedonas, partia fituese Macedonase, vëmëro dëpëmëne, dhe sigurisht se gjithmonë, si në kone ishë sistemit, po ashtu edhe tani, gjenë bashkëpuntor edhe në mesin e shqiptarve, për të rivendosur, për së ri majorizimin, mbi votimin e shqiptarve. Një gjithë tilë, ne nuk mund të alejojmë, pra ndaj edhe kemi angazhu që ti përgjigjem edhe Zotit e Tim Shkupi, pra ndaj edhe kemi angazhuar Zotin Paul Williams, aja është autori marveshës okrit gjatë vitit 2001, i një specifikat, e një frymën e marveshës okrit, i një mekanizmat mbrojtës për të mos lejuar majorizimin e shqiptarve dhe komuniteteve të tjera. I një zgjidhjet implicite të cilët vet i ka ngërthen marveshja e Ohrit. Shumica e dyfish, shumica e Badenberit që e përmendi Gjelani Ziri, që në mënyrë implicite parashes se kush duhet të jetë në qeverisje. Dhe pra ndaj e kema angazhu Zotin Williams me ekipin e ti të ekspertve që është një nga zyrat më të njohra ndërkomtarisht që ka ofruar zgjidhje jo vetëm Maqedoninë e Veriut, po në shumë vatra krizash e konfliktesh, pra ndaj shpresojmë se zgjidhja, unë besoj se zgjidhja Zotit Williams do tjetë në frymën e marveshjes Ohrit. Se po e rrithë e kësoj edhe njëherë, se ndoshta po keq kuptohemi në kur po i stërzjasim këto fjali tona edhe në këtë emision. Na duhet shërime. Po, zërë në zime? Po, po, po.
Zotre Nezire? Është e vërtet se fryma e mërëvesh e sovrit, këtë e sot, për shkak se kemi shumicin e barinterit që tash për tash numrat nuk i ka koalicionit qeverisës. Pra është shumic e kualifikuar, një shumic e cila kërkon gjatësire se ligjeve edhe votat e etnive që nuk janë shumic në Maqedoninë e Veriut, pra shumic e atyre që nuk janë shumic në Maqedoninë e Veriut, pra jo Maqedonasve, dhe në këtë rast nuk i ka qeveria aktuale këto numra, nuk i ka shumicën e barinterit, dhe kjo implikon një partneritet tjetër në qeveri. Mi po është edhe në fakt tjetër se me ditha të kushtetuta e Maqedonisë nuk sankcionon saksisht se kush me kënë duhet të formoj qeverin, ose si duhet të zgjidhen ministrat në qeverin e Maqedonisë së Veriut. Pa kemi në kushtetutën e Kosovës atë regullim e cili thot që ministrat e etnisë sërbe duhet të zgjidhen me shumicë të deputetëve sërb, që implikon ose regullon drejt për drejt futjen në qeverinë e Kosovës të partisë e cila ka fituar zgjidhjet të etnia sërbe. Dhe mendoj se ky model do të ishte një zgjidhje e kësaj teme dhe kësaj dileme që tërhiqet që nga viti 2001 e këndej, se kush duhet përfaqësoj shqiptarëve, ose si duhet bëhet qeveria Maqedonisë së Veriut. Kemi kushtetutën që lejon kryeministrin aktual Mickovski ta bëj qeverinë si doj, se i bën 61 deputet shumicë parlamentare, dhe kemi nga ana tjetër marrëveshjen e Orit dhe gjitha ato shumica të kualifikuara të cilat implikojnë një përbërje tjetër qeverisëse. Pra për herë kemi atë dilemë në duhet qeveria tjetë në baze të formohet në baze ideologike apo në baze etnike. Dhe kur është fjala të kjo dilemë, mendoj se edhe një zgjidhje tjetër do të ishte shumë më e mirë. Që partitë politike, qofshin shqiptare, qofshin maqedonase, koalicionet të bëjnë që para zgjidhjeve. Që para zgjidhjeve. Për shkak se dhjetë se pas zgjidhjeve do të bëjnë një qeveri të koalicionit. Pra do të bëjnë një qeveri, një parti shqiptare me një parti maqedonase. Pra e koalicion do të bëhet pas zgjedhjeve. Pse të mos jetë funksional që para zgjedhjeve? Pse të mos shpalos projektet, programin, premtimet e përbashkëta para zgjedhjeve? Dhe pasi ai koalicion të marrë shumicën e deputetëve në parlament, nuk do të kishte më vend për dilema ose për çështje se kush duhet të përfaqësoj shqiptarët në qeveri. Mirpo, mendoj se verzioni ose modeli i Kosovës, si pas mendimit tim, është shumë më i mirë dhe do të jepte përgjigje kësaj pyetje e cila gjatë kohë është bërë temë në opinionin publik të Maqedonisë së Veriut. Dhe në farë forme, për herë kur kemi mos respektim të legitimitetit të shqiptarve, ky moment bëhet gjeneratori krizave. Në 2006 kishim njëse gjenerator të krizës që rezultoj me marveshën e majtë në 2008-ën, në 98-ën, po ashtu kishim një situatë të njëtë ku partia që kishte më pak deputet të shqiptarë u bë pjesë e qeverisë Ljupqo Gjergjeshkit, mirë po që pas asaj filloj edhe kriza më e theksuar në Maqedoninë e Veriut që kulminoi me 2001-shin, pra me konfliktin armatës. Po, dhe mendoj se... Po, dhe pikrisht, zotri Neziri, në base edhe do të donim shumë që të kishëm edhe një koment të timin të rast për atë se kush i përfaqëson shqiptarët dhe a do të dishte përfaqësimi më i mirë më pas. Nëse më jepni fjallën mu, tani të rumbullaksoj tërë këtë që ka e thash në lidhje me federalizimin. Në zonën në, ka fitu listën deputeti i Zet Mexhiti që është i Lëvizjes Demokratike dhe votat janë puro shqiptare, të grupit etnik shqiptare. Me pas një vot ma pak, deputeti i Zet Mexhiti dhe kryetori i Lëvizjes Demokratike do të shifmi shofim Arber Ademin dhe Artan Grupin duke shku të zyrja me kufer duke i thonë i zetit ek nga shkupi, që që i kam përzon shumë shqiptarë këto 22 vjetë. Tjetra, që dalë në ziri nuk është i sinqertë.
se ka qenë thithësi të gjitha privilegjeve të bëdijës. Gjithashtu Arbër Ademi e ka fut sistemin të shëriotit islamik edhe në institucionet të arsimit. Timi, a bënë mështë kemi sulë me personalit, lutem, edhe me gjitha të personi i parë nuk është i pranishëm të debat. A, pi mund të atot më pasjarin e ti. Unë e pranova pëse jam njohës i miri këtyre qështjeve, nuk du të nëndë shmoj Arbër Ademin, par Arbër Ademin e kim fotografi me Molla Shaqirin. Ju lutem, janë fakte që i disi cili qytetar, tani kur flasmi për legitimitet. Në Macedoni, pse Gjelal Neziri, pse Arbër Ademin, pse Ali Ahmeti, këto tani që janë në opozitë, këto e kanë galin e tyne se pëngëriten tani padi kundër disave për tyre, për këtë shpërdërin parave publike. Por, pse nuk e aktualizun një qështi që shumë e rëndësishme? Në blokun Slavon Macedon, me regjistrimin e fundit cenzusit, Macedonët, Slavon Macedonët janë 54%, kërsa ata e kontrollojnë parlamentin e Macedonisë me mbi 80%, dhe më thonë të Slavon Macedonët nuk ka pos pluralizm politik, ato kanë votuar vetëm su kur votohet në Korejnë Veriore. Dhe më thonë, bi 90% e Slava Macedonëve votën ja kanë dhonë Mickovskit për të akthy Macedonijën si shtetë në duart e Macedonëve dhe qytetarve të Macedonijës për të aliftu krimin dhe korupcionin për zhvillim ekonomik dhe për integrime evropiane. Pra, shumica e qytetarve të Macedonijës, pavarësisht etnisë, to zgjedhjet e fundit kanë votu për ndryshime. Kanë kalu keq pak në zonën 6, pa dhe në zonën 6 rezultati është me deputet me sa e di unë 8-8. Gjithashtu kanë psu pak fiasko në Rrug, në zonën 5, dhe të zona Arbër Ademit, rezultati në është ingu, është ingusht, por kjo është ajo që ka shijet. Edhe unë hapë të zi për e them. Letanisi federalizimin Zjadin Sela prejnë Struk dhe letanisi Ali Ahmeti federalizimin prejnë Zdajas. Unë jam a i pari që kam e përkra. Po i homi përdor dhe i kështë përdor njështë që i kanë kështë përdor. Por zëtërtim, a i konvenon shqiptarve kë? A kini, vetëm po vapa juve Kosova Today, a kini ju hapsirë, më mi dhonë gjysë ore, më ardhën e në televizionin e juve, i kam të dokumentuar. Jemi së ardhën, ja fizikisht, e kështë ardhën. Me fotografi, lejo vetëm pak ta përfundojnë, me fotografi, me ka këtë mjë ka dhu se ku fillon federalizimi i BDI-s në këtë rasta Ali Ahmetit, Molla Shaqirit, Bashisë, Islam Ska Zajednicës dhe tërë këtyri që janë të korruptum, të janë njerëzit lotë. To është mirë më tërheq me reformu partijin e tyre, milion djemë të ri ma orë, unë e kam djemë të ri që ju apë. Kemi akuzat rënda ndaj partijës juj. Me u thonë drejten, edhe akuzat edhe kritikat i vlerësoj, e vlerësoj edhe zotin tim Shkupi, me gjitha ta nuk pajtojmë, sigurisht se nuk pajtojmë. Por a pajtojmë edhe në pjesën e turqizimit të disa pjesëve të banuara me shqiptarë? Jo, do me thonë fare nuk pajtojmë me këtë qasje edhe me këto konstatime të zotit Shkupi, për arsye se orientimin e pastër kombëtar shqiptar të Ali Ahmetit dhe Bashkimit Demokratik për Integrim e din të gjithë, është fakt notor se Ali Ahmeti gjithë jetën e ti ja ka kushtuar shqiptarve, qoftë me themelimin e ushtrisë lirimtare të Kosovës, Preshev, Medvesh, Bojanocë dhe këtu në maqenim bi 40 vite në ilegalitet edhe 20 bi 20 në politikën legale të vendit tonë, kështu që se cili qëtar ka të drejt të jape vlerësimet e ti si që ka të drejt edhe zoti Tim Shkupi. Zotri Arbër, edhe në Kosovë ekziston një opinioni tilë si kur shqiptarët e Maqedonisë pak janë dhënë më shumë nga feja sësa që duhet. A me ndoni se kjo është vetëm propaganda apo kjo është një realitet që po jetojnë ata atje? Unë besoj se edhe ne këtu në Maqedoni edhe ju në Kosovë të dy si shqiptar, është, ka fillu të theksohet si element, me gjitha të kjo element mbështetet nga forcët anti-shqiptare, këtu luënë rol edhe ndikimi malinjë rusë, kështu me radhë, dhe fatkeqësisht... A ka ndikim tilë në brenda partive politike shqiptar atje?
Te bashkimi demokratik për integrim fare nuk ka ndikim, ndërsa te parti tjera të cilët janë oponentet BDI-s, ka dhe njerës cilët janë kryetar partish, po të afërmit e tyre kanë vdekur në Sirije, ku e diku. Zoti Shkupi është mirë që të bëjt i sinqert dhe ta thot një gjë të tilë. Dhe pse mendoni se Tim Shkupi ka informatat? Po jo, nuk e di a ka informata, po jo, po në qëse ka informata që unë si shefi grupit parlamentar apo si minister i arsimit jem takuar me kryetarin e bashkisë fetare islame, që mund të jenë edhe takime kurtoazie, mund të jenë edhe takime të zyrtare oficiale si rezultat i institucioneve që përfaqësojmë, atëherë suposoj se duhet ta di se ka kryetar partish të cilët ta pyesim timin nëse i ka këto informata kroni, ta pyesim për një moment sepse është çështje e ndjeshme. Supozoj se duhet ta di. Okej, Arbri, supozon tim se ti mund dish kush janë ata kryetarë që kanë këto lidhjet. Do, supori kryetari i parlamentit të Maqedonisë është Afrim Gokshi. Ideologjikisht unë jam distancu shumë herët për tyre. E grupeve që e ka pas Sejt Recepi në koalicion, partia e popullit Arbëri, onë në vitin 1991, këmë përzon për bashkisë islame. Shkupi këtë gjëra i dhe. Afrim Gashi thot, pa implikimin e Turqijës, nuk ka poqe në Balkan. Unë nuk jam rrit me këtë. Tani pse Afrim Gashi është pjesë e koalicionit vlen, nuk do të thot që në mos pashkurnoj, se në nëzirë një djelë në lak një shikë, po edhe Afrim Gokshi, edhe Arben Taravorin që nuk e konsiderojnë në atë stodin e Shqiptarijis, ku jam unë edhe shokët e mi, ato do të më konë shumë të kujdeshëm, nëse ne kemi... Se, zëtë Rishkupi, e ke bërë edhe Shqiptarin me Sofa ashtu? Po, dëgjo, Shqiptaria në Maqedoni është pakicë. Ne përrujmë tani gjenjën tunë biologike, ne nuk zhvillojmë djenë të armiqësijës. Unë këtë e shosi munges të këtyre politikanve pëse nuk kanë gati shmërimi në dëgju shqiptarë që kanë me të pak. Tani, une po them që shoqëria në Maqedoni është heterogene. Pra ndaj, sa më parë ulemi në një tavolin, bisedojmë, se me pyta Arbër Ademin, Kratova nuk i ka 30.000 banor, por Maqedon të shesim se në Kratova vjetojnë 30.000 banor. Une, ma mirë flasë me Arbër Ademin, pëse... Slavon Macedon të kontrollojnë parlamentin me 54%, me 54%, bitë 10%. Tani, kur flasmi për legitimitet, për marveshje të orit, marveshja e orit, të në themë, zot, banet mundshme dhe bëni bashkë gjithë. Politikanët aktual sot dhe ato që janë opozit, ta prishin marveshjën e orit sa më shpejt. Ju me doni sa ajo dhëtë të prishet sa më shpejt? Po, sa më shpejt prishët se për mu bo ma mirë, do të mu bo ma keqë. Dhe pika në rëgjitë është Maqedonina... A beson Arbër në këtë refren? Me o thonë... Dua ta beson Arbër në sëmëton që duhet bërë shumë keqë për të bërë më mirë? Edhe është lërësimin tim... Shumë keqë. Edhe është lërësimin tim që përkonë me vlerësimin e Zotit Neziri... Pra është një kapital politik, ajo është arritur si rezultati luftës dhe lavdishme të UÇK-s është zgjidhje kompromisi, gjithashtu është e vërtet, po fryma marrëveshjes së Ohrit ofron një gamë të gjerë fushëveprimi, ku shqiptarët duke u respektuar identiteti i tyre etnik, e zëri i tyre, vullneti i tyre, mund ka ardhë në shprejhe, gjatë gjithë sajkoje, edhe tash duhet ta precizojmë që të vijë në shprejhe, që mos të lejojmë forca e qarqe nacionaliste ta bishtrojnë marveshën e Ohrit. Prandaj është një kapital politik, tash duke ndrejqur vetullat, mos të hekim edhe sytë edhe duke vlerësuar edhe rrethonat, momentumin politik me cilën po ballafaqohemi, për arsye se kjo VMRO DPMNE-a që është në qeverisje, është duke i dhënë goditje të një pasnjëshme pikrisht shtyllave të marrëveshjes së Ohrit. Një është mos respektimi legitimitetit të shqiptarve, dy
që dy bashkëbiseduesit e mi do duhet të pohojnë, është balancuesi dhe tendenca për ta shfuqizuar balancuesin i cili mundëson përfaqësim të drejtë dhe adekuat të shqiptarëve dhe të komuniteteve tjera jo shumicë në vend. Prandaj janë disa goditje që po i bëjnë pikrish marveshës së Ohrit dhe është një tendencë për të na kthyer para vitit 2001. Edhe ne si parti politike e përgjithshme kemi për detyrë që të alarmojmë edhe nga pozita e opozitës. E qartë. Të alarmojmë se si jemi në rrugë të mbarë, po goditët marveshja e Ohrit dhe aktivitetin ton partijake politik të bëjmë në drejtim të mbrojtjes të arriturave 22-23 vjeçare, vis-a-vi tendencës për të çmontuar, demontuar gjitha këto të arriturat të cilat i kemi patur si shqiptarë. Mos harroni, kemi qenë një komunitet, popull, tërsisht i marginalizuar nga viti deri në vitin 2001, edhe ne arritëm vitin 2024 të kemi kryeministër shqiptar, ministër punëve të jashtme shqiptar, ministër financës shqiptar, kryetar kuvendi shqiptar, ministër arsimi, ministër ekonomist, ministër të shumë resorëve të cilët sot po ta merrni përbërjen e qeverisë dhe ta shikni se sot për momentin që flasim përsëri prap drejtohen nga Maqedonasit. Prandaj jemi për një partneritet duke u respektuar edhe integriteti etnik edhe legitimiteti ndëretnik duhet reflektuar në institucione. Okej, faleminderit Arber, për fund një pyetje, kur do të publikohet ky draft? A ka ndonjë datë? Jo, nuk është çështje e kohe, për arsye se nuk jemi duke u ngutur, kur do të jetë gati e ekipi i drejtuar nga zoti Williams, me siguri se do të prezentohet në organet tona të mbrendshme e të partisë, pastaj do të prezentojmë edhe para opinionit si një platformë e gjithë shqiptarëve. Po e përsërisë edhe një herë, angazhimet tona nuk janë si... E qartë, të themi edhe të kjo, zotri Shkupi. Po, zotri Arber, shpejt se jemi drejtë fundet. Arber Ademi ka jetu në atë botën e ati sofit, reshtit, port privilegjeve dhe nuk është marrë me hadhe dhe dertet e shqiptarve. BDI-a nuk mundet me dhonë diçka plan gjithë për shërës shqiptarë. BDI-a ka hup zonën e kryeqendrës, zonën një, e ka hup me vota, shqiptarët nuk e kanë votu BDI-in. BDI-a dhe Alja Meti e ka humbë edhe Gostivarin, e ka humbë edhe Tetovën, e ka humbë edhe Shkupin. Nuk është të vërtetë, zoti Shkupi, nuk është të vërtetë. Vetëm ta përfundoj. Arber Ademi është mirë reformuar. Arber Ademi është mirë reformuar me zbrit, me dalë në teren, mi taku shqiptarë, dhe po hallet e dertë që ka kam bëhë për këto 20 vjetë, me thirë Mickovski, Arber Ademi në telefon, edhe Alja Metin, për nëzjeri këto për qeveris, e janë ju, këto e harrojnë Williamsin, e harrojnë edhe Tim Shkupin, babën e federalizimit i momin e shqiptarë. Zotri Shkupi, këtë pjesë, besoj që të njëjtin diskutim të da kemi edhe në do njëherë tjetër në studio, mirë, për më do të kaloj edhe fjallën të këzotri Neziri. Zotri Neziri, si gazetar dhe njësi i këtyre qështjeve, me ndonë se do të ketë impact drafti kur të vje? U mendoj se dhe qëtë një teme cila do të dominoj debatin publik në Maqedoninë e Veriut. Përshkak se përdrejsa kjo qeveri nuk do të ketë shumicën e kualifikuar të badinterit. Do të jetë problem që të kaloj një pjesë të madhe të ligjeve që prekin edhe interesat e etnive jo shumicë në rastin konkret të etnisë shqiptare këtu. Dhe për drejsa do të ketë nevoj që ato ligje të kalojnë vëmëro dhe për mëne do të ketë të patjetërsueshme që të negociojnë me Bashkimin Demokratik për Integrim që të siguroj edhe shumicën e dyfisht të badinterit por edhe shumicën e dy të tretave të votave pra për ligje të cilat kërkojnë 80 deputet. Ishte ligji i qeverisi cili u miratua po ashtu me disa votat të Frontit Evropian dhe pa ato vota, natyrisht nuk do të kalonte. Dhe tani, qëfar do të jetë drafti dhe si do të zhvillohen proceset më të tjetë, prap do të varet nga fakti se si do të pozicionohet Bashkimi Demokratik për Integrim. Dhe qëfar konkretisht do të kërkoj? Do të kërkoj që të
përmisohet në thojza ose si pas tyre gabimi i formimit qeverisë me atë që vleni do të lihet jashtë qeverisë dhe do të përfshihet Bashkimi Demokratik për Integrim apo Fronti Evropian, apo BDI-ja do të pozicionohet si opozit në 4 vitet e arshme dhe nga ajo pozit do të tentoj që të bëj korektimin e politikave të qeverisë apo do të tentoj që të bëj gardianin e marrëveshjes ohrit dhe gjitha dispozitave të saj. E qartë. Zotëri Neziri, faleminderit shumë që ishe pjesë e Kosova Today sot. Faleminderit e juve. Gjithashtu, zotëri Ademi, faleminderit shumë që ishe pjesë e Kosova Today sot. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë edhe Arber Ademi që ishe pjesë e këti paneli. Atërë të ndëruar shikues, do shkëputemi tani për të rikthyer më pas nga një bloku të shkurtër publicitar me krejt diçka tjetër në fakt.